My friend, I mean, my friend has the money and. Okay, easy. You have to give me the. Who is this guy? Okay. How are we gonna do this? Okay. I'm all about the peacefulness, right? Do you have the code cracker? Listen, this is how we're gonna do it, alright? Okay, listen. My friend will give you 10,000, and you give me the code cracker. I go away. You stay here with my friend, and he give you another 10,000. No, this is how we're gonna do it, alright, chief? You're gonna give me 10,000. I'm gonna go store it in my bank account. Alright. Then this is what's gonna happen. Oh, let go. I'm gonna put in my bank account. Policia, I'm gonna give you the Desmerjul. Opa, you're gonna give me the rest of the 10,000. Who are that? Yeah. Hands up, chief! Hands up, chief! Keep your hands up. Ooh, not on show. Hands up, chief. Not on show, what? Muta, do it! Bravo. Joy, muta! Maria! Maria, code cracker, Maria! Jam të bo bleeding. Po mëna po thash, bro. Me normal. Me drejt. Këtu. Ja ku mor krejt. U më këtu. Me normal. Shoni. A e morë këta? S'kam ku jam më shnosh, jam bleeding, u të dekim. Ashtu. Bandaj, apo ne ku. Bandaj. Më duket. A më shpejt, bravo. Drejt, a e morë krakerin atë? Jo, se ka. Asana, as kamerat e nonas. Ah. Ku. Ej. Ikri se policia. Drejt, shkote buroki, drejt, shkote buroki. As kanë këtë krakera? Next time, try this on someone else, okay? Bitch! Mërtone. Andret, mërtone. Wow, ikni pistu se policia, ikni! Ikni net, ikni kodrave. Ikni kodrave të nelte. A dullën s'kamera? Po, s'kamera janë. You're pussy, man. Ikni se policia ta, shikni. Ikni ndret. Mu mëtëm familjen. Lara që të bënë vej, kujna që ke bënë vej? E këtë vej, është grantë. A jo, rëndëm kaj. O, iko batë! Hajde. O, s'u me ik. Me, ku shumë me këhe, hajde... O, ki bandash, o batë! Hajtë ndre, tëtë për masë. O, s'ka mu. O, ik se policinë e ke që të për masë! Po, kërë e që ku jam që të të tja bandash, apin këtë lejra, fam. A ki mu mush? O, s'ka mu të dekjum! Pozimi me kë. U mas prej to bat. What? Ai se ajo mbiell shit gone net. Wow, stroj. Ai që na i po. Pozite. Bravo. Foi që me i kemi. Ai funciona ta më shumë se. Unë ku ka. Sovjet kanë ato? Po. Po vetë ku. Unë e noj që vesh një ombra ai. Smumoj. Smumoj, çacita. A me dola ju? Me shpëshërdështu. Kush diq? Policia uton. A me dola vikrejrta jo? Po mërë del? Keki dikush. Po që s'po fol një mërë vlo? Rështu pëshak vlo. Që, put një që. Po mos po ma shu e normë në anena. Do po të lërgo, po, pa të qashtu qashtu. Aj zë policia ku gjosu një bonë për kështu. Po, familje. A ke gjujt me ti me olëm ti? Po ne i kom qa. I kena smu, a ki pin kina? Ti veti kum bro. Ja, Allah për i kum bre gjem, Allah për bat, Allah! Ti veti kum bro. Zemrën bal ma ki bu, ta u kësha, zemrën. Interesant që shnuk dish bre non qaj. I kiri shabur, unë e boksa e kum rej, pasha zotën, boksa e të cilon. A veç unë e kum dek pi krejt ve juve, ha? Allah kan dek, allah me kafi. Allah bro, ej, boksa e kum cilon, pa! O, pas ke ato jashtë, se t'jamur t'Amerike, se kom shko. Me cek, ja kini shira, bravo, man.
Edhe ti e bi. Nik, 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 nik,